Dje pati disa shkrime sekretaris Rinçanit Azim Sadiku të kalojnë në radhët e ashës. Pritet të ndodhë një gjë e tillë? Po nuk ka asgjë definitive, por mendoj se është i mirë se ardhur zotri Azim Sadiku, më PDSH faktikisht nuk ekziston, PDSH ka një deputet zotri Thaçi dhe një këshilltar djali zotri Thaçit. Gjithsej në Republikë Maqedonisë kanë vota sa na kemi Çegran, Çajle dhe Mforin. Në që se zgaboj 3.000 vota pa Azim Sadiku, kështu që nuk mund t'i thuat as parti më, Azim Sadiku është një personalitet që ja atje fiton në qoftë se zgaboj 3 herë apo 4 herë komunën, një strukturë e shkëlqyeshme e cila gjysmën e votave të PDSH-s i ka në studeni çan PDSH. Dhe ne mirëpresim në qoftë se ai vendos, po përsëri ai duhet ta vendosë, nuk ka asgjë definitive. A keni filluar bisedime për ndonjë kalim të mundshëm tash me zotrin Sadik? Shifni me zotrin Azim Sadikun si me plot kryetar komunave, ne kemi komunikim të rregullt për këmbim përvojash, për ideja, për bashkëpunime të ndryshme që i kemi pas. Dhe vazhdojmë të kemi ato komunikime, po s'kemi asgjë konkrete. Në qoftë se vendos Azemi, them për ne është i mirë se ardhur në Aleancën për Shqiptarët dhe do ta mirëpresim.